Kryeministri i vendit Edi Rama si dhe presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk kanë dalë në një konferencë për media lidhur me procesin e integrimit të Shqipërisë për në Bashkimin Evropian. Kryeministri ka falendëruar Zotin Tusk për gjithçka që ka bërë dhe i ka akorduar yllin e madh të mirënjohjes dhe mbi të gjitha e ka quajtur si avokatin e procesit të zgjerimit dhe afrimit të mëtejshëm të Ballkanit Perëndimor. Kryeministri i vendit Edi Rama ka dalë në një konferencë për media së bashku me presidentin e Këshillit Evropian Donald Tusk, i cili ndodhet në Tiranë për procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në fjalën e tij, kreu i qeverisë shqiptare cilsoi Tuskun si avokat të procesit të zgjerimit dhe afrimit të mëtejshëm të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, duke i akorduar presidentit të Këshillit Evropian yllin e madh të mirënjohjes si shenjë vlerësimi për punën e tij në procesin e integrimit. Rama tha se ai ndodhet në Shqipëri për dhe një mesazh për të gjithë qytetarët shqiptar. Presidenti i Këshillit të Evropës Donald Tusk deklaroi sot nga Tirana se Shqipëria e meriton hapjen e negociatave të integrimit në tetor. Ai vlerësoi reformat që ka ndërmarrë Shqipëria, por kërkoi që të vijojë ruajtja e historikut solid në lidhje me luftën kundër korrupsionit, marrëdhëniet e fqinjësisë së mirë dhe pajtimit. Kur kam qenë në Tiranë prillin e shkuar, unë fola për ëndrën që kam për vendin tuaj dhe për të gjithë rajonin që të ndjekin të njëjtin rrugtim si vendi im, Polonia, drejt Bashkimit Evropian. Sot, një vit më pas, mund të them që në sajtë përpjekjeve tuaja, ne jemi afruar këtij objektivi. Jemi më afër ti dhe askush nuk duhet të ketë as edhe dyshimin më të vogël, as këtu në Tiranë e as në të gjitha kryeqytetet e Bashkimit Evropian. Në qershor, krerët e shteteve dhe qeverive të Bashkimit Evropian u angazhuan për të dhënë një vendim të qartë dhe substantiv për çeljen ose jo të negociatave me ju dhe me fqinjën tuaj Maqedoninë e Veriut në tetor të këtij viti. Po i afrohemi gjithnjë më shumë këtij momenti. Unë kam qenë gjithnjë i mendimit që Bashkimi Evropian duhet të çelë negociatat, pra këto bisedime për antarësim, si me Shqipërinë, ashtu edhe me Maqedoninë e Veriut, në përputhje kjo me rekomandimin pozitiv të Komisionit. Dhe nuk e kam ndryshuar mendjen, vazhdoj të jemi të njëjtit mendim. Vendi juaj duhet të trajtohet me të njëjtin respekt dhe sipas meritave të veta, ashtu siç janë trajtuar dhe të gjitha vendet e tjera dhe do trajtohen vendet e tjera të rajonit të cilët ndajnë me ju objektivin e të bërit, pra e të qenit shtete antare në BE. Në takimin e sotëm, ne diskutuam edhe rëndësin që ka për Shqipërin ruajtja e historikut solid në lidhje me luftën pra kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, pra për sundimin e ligjit. Ky fiksim apo obsesion i Bashkimit Evropian me sundimin e ligjit, dhe madje do të shtoja edhe dy elemente të tjerë, si marrëdhëniet e fqinjësisë mirë dhe pajtimi, është pjesë e ADN-së tonë dhe ka për të qenë e ka për të vazhduar të jetë e tillë edhe kur ju të bëheni shtet antar. Përndryshe, projekti evropian nuk do të qëndronte dot në themele të forta. Por, po aq i rëndësishëm është edhe fakti që antarësimi i Shqipërisë dhe i rajonit në BE është në interesin më të mirë të gjithë Evropës,